Giselle dhe Kjeradito po dëshmojnë se dashuria e tyre është më e fortë se çdo zë apo spekulim. Çifti i njohur që pas daljes nga shtëpia më e famshme në Shqipëri, po jetojnë një jetë familjare të qetë dhe të mbushur me plot dashuri. Të dy janë parë së fundmi në disa dalje publike ku s'kanë munguar përqafimet, buzëqeshjet dhe momentet e ëmbla mes tyre. Pavarësisht thashethemeve që qarkullojnë në rrjet, Luizi dhe Kiara vazhdojnë të jenë të bashkuar, duke e shijuar martesën dhe duke e rritur me përkushtim vajzën e tyre të vogël. Dashuria mes tyre, siç duket, është më e fortë se kurrë. Nga ana tjetër, na duhet të rikujtojmë se Kiara Tito edhe Luiz Ejlli janë mjaft të angazhuar me punë. Kiara me spektaklin e humorit, ndërsa Luiz Ejlli me projektet e tij muzikore. Dhe na duhet të themi se Kiara deklaroi disa ditë më parë që po përgatisin një film së bashku, ku normalisht temë ishte dashuria. Ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar.